I dërguari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës SHBA-ja për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar dhe ambasadori amerikan në Kosovë, Gabriel Escobar, kanë siguruar se do të ndodhë Asociacioni si Republika Sërpska. Gabriel Escobar, emisar special i SHBA-së për Ballkanin Perëndimor, ka folur për Asociacionin e komunave me shumicë serbe. Escobar i ritheksoi se Asociacioni do të jetë një Republikë Serbe. E kam thënë vazhdimisht Asociacioni i komunave me shumicë serbe nuk duhet të krijojë probleme brenda Kosovës për funksionalizim. Duhet të jetë në përputhje me kodin e saj ligjor, duhet të jetë në përputhje me kushtetutën. Pra, brenda kësaj, unë ende mendoj se ka një kapacitet të madh për të lejuar serbët të menaxhojnë shërbimet e tyre komunale në një mënyrë që u përshtatet më së miri qytetarëve të tyre, pa u bërë Republikë Sërpska, tha ai për Radio Evropa e Lirë.